gjuhët që do përdorim do jetë frëngjishtja ose shqipja. Dhe kështu është e kollajshme për përkthimin, kemi një përkthim simultane nga shqipja në frëngjisht dhe nga frëngjishtja në shqip. I nderuar Zoti Hoxhaj, zëvendës kryeministër i Kosovës, i nderuar Zoti Sharma, ministër i industrisë dhe i tregtisë së Kosovës, i nderuar i Zoti Shabe, ambasadori i Francës në Prishtinë, e nderuara Zonja Dobet, shefja e misionit ekonomik të qeverisë franceze për Ballkanin e bazuar në Sofia, i nderuar konsul honorar i Republikës Shqipërisë në Lyon dhe krijues i France Albanie Business, Zoti Denis Di Leonardo. Shumë nderuar deputete e parlamentit francez që në bere nderin me ardhjen këtu në Shqipëri, zonja Mireille Clapon. Të nderuara zonja dhe të nderuar zotërin, po hapim sot këtë simpozion të parë ekonomik që kemi tituluar Përse dhe si duhet investuar në Kosovë. Ky simpozion zhvillohet në dy faza. Në pjesën e parë, që do zgjasi rreth 30 minuta, neve kemi kënaqësinë të dëgjojmë fjalën e personaliteteve që kemi ftuar këtu në tavolinë, dhe në pjesën e dytë do kemi një bashkëbisedim me personalitete të ndryshme të Kosovës, të cilët do na shpjegojnë kuadrin legal, kuadrin fiskal të investimeve dhe do përfaqësojnë dhomat e ndryshme të tregtisë dhe organizmat e ndryshme që ndihmojnë investimet në Kosovë. Po japim këtë simpozium duke i dhënë fjalën Zotit Enver Hoxhaj, zëvendës kryeministër i Republikës Kosovës. Falënderit shumë Zotit Toska, shumë e nderuar Zoti ambasadori i Republikës së Francës këtu në Kosovë, Zoti Shadet, ministër Shala, zonja Dobel, Zoti Leonard, Zoti Toska, zonja deputete Shala Berisha, Zoti kryetari klubit, Zoti kryetari shoqatës për bashkëpunim Francë-Kosovë dhe Frankofoni, Zoti Pasoli, zonja deputete nga Asambleja Parlamentare dhe Parlamenti Frances, mjë se gjenja në Kosovë, të ndëruar zonja zotri. Jam shumë ndëruar që sot jam mesin e shumë miqve nga Franca, të cilët vizitojnë në Republikën e Kosovës, dhe dua veçanërisht të falenderoj Zotin Toska, si kryetari i klubit të bizneseve shqiptare franceze, për organizimin e kësaj ngjarje, të kësaj konference, të këtij simpozimi të parë për bashkëpunim ekonomik në mes të Kosovës edhe Francës. Dua që në emën të qeverisë së Republikës së Kosovës t'ju ofroj përkrahje për çdo iniciativë, për çdo ide dhe për çdo sugjerim që ju keni. Leni them që marrëdhëniet tona me Francën janë marrëdhëniet të shkëlqyera. Në një kohë të gjatë, duke qenë kapacitetet e ndryshme në qeverisë së Kosovës, e kam pas fatin që shpesh herë të vizitoj Parisin, që në gjeografi të ndryshme të shumë shtetin franceze për shtëndërtimin e Kosovës, por që të presë edhe shumë delegacione të ndryshme nga Franca në Kosovë. Do në mendoj që kjo konferencë sotshme ja jep një dimension të ri bashkëpunimit në mes të Kosovës edhe Francës, me që synon për te i bashkëpunimit shkëlqyeshëm ekonomik, të kemi një bashkëpunim shkëlqyeshëm
politik kemë një bashkëpunim të shkëlqyeshëm edhe ekonomik. Natyrisht prej ngjarjeve më të rëndësishme ka qenë organizimi i Kosovës bashkë me mbështetjet e Francës në organizatën botërore të frankofonisë. Dhe unë e shoh rolin e Francës në tarmen, se si ka mbështet bashkëpunimin ekonomik, jo vetëm në planin bilateral Kosovë-Francë, po edhe brenda brenda organizatës së frankofonisë. Jemi me shumë kolegë të cilët do të reflektojnë se të konë bashkëpunimit mundshëm ekonomik mes Kosovës dhe Francës dhe mund të informojnë të ndëruar pranishëm edhe nga Franca, po nga Kosova, për asë cilat janë mundësit dhe kapacitetet të Kosovës për të investuar në Kosovë. Po më lejoni që të them 3-4 gjëra kryqe. Së pari, në këto 10 vitet e fundit, me mbështetje franceze, me mbështetje evropiane, me mbështetje amerikane, po me një mbështetje globale, jemi shumë krenarë që kemë ndërtuar një shtet prej themeleve, duke ndërtuar institucione politike, duke përmirësuar gjendjen ekonomike në vend, dhe duke ndërmarr reforma të rëndësishme të cilat i kemë ndërmarrë gjatë këtyre 10 viteve të fundit. Natyrisht që Kosova është një histori e suksesit në këto 10 vitet e fundit të pavarësisë, por edhe në këto 20 vitet e fundit të çlirimit, dhe kjo rrëfim i jonë i suksesit, natyrisht është rrëfim edhe i Francës, edhe shumë partnerëve tanë. Së dyti, ne duam që në vitin 2019 të përmbyllim shtetërtimin e Kosovës, të asigurojmë ulsen në OKD, të arrim njohjen të ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë, dhe duam që të lëvizim Kosovën prej fazës së shtetërtimit e në fazë të ndërtimit të një shoqërie të re, asaj që kanë gjuar anglisht e thonë si society building. Dhe natyrisht që ndërtimin e shoqërie të re mund të fillon me ndërtimin e ekonomisë. Prandaj edhe për qeverinë e Republikës së Kosovës, zhvillimi ekonomik, krijimi vendeve të reja të punës, krijimi kushteve të përshtatshme për investime, është një prioritet i dorës së parë. Dhe këtu kornizë e mirë fillt për ta modernizuar në Kosovën, për ta modernizuar politikën, ekonominë dhe shoqërinë, është zbatimi i MSA-s dhe zbatimi i agendës evropiane të reformave që janë prioritet për qeverinë e Republikës së Kosovës. Natyrisht mund të shtrohen shumë pyetje se sa progres kemi bërë në 10 vitet e fundit. Por unë kujtoj që në vitin 2007 GDP-a jonë ka qenë 1%. Dhe i sa sot kemi rritet të GDP-s prej 4-5% në vit. Unë e di që në vitin 2011 në ranglistën e bankës botërore të të bërën biznis, ne kemë qenë të raditur në vendin 190. Për drejtë sa në vitin e fundit, kemë lëviz nga pozita 60 dhe pozitën e 40, që folë për atë që kemë bërë progres në përmirësimin e kushteve të të bërit biznis Kosovë, mesin e 10 ekonomive më të mira të mundshme, me të zhvilluar të mundshme në botë. Dhe një aspekt të tretë që duhet të përmendi është që përtej mundësive të mëdha të zhvillimit dhe të investimit, zhvillimit ekonomik dhe të investimit në Kosovë. Kosova ka një kapital veçantë njerëzor, një fuqi punëtore të jashtëzakonshme, që zotron gjumë të shumëta të huaja, fillimisht për shkak të një diaspore të madhe që kemi në Evropë dhe jashtë Evropës, po dhe për shkak të faktit që në këto 10 vite, 20 vite dhe fundit, ka pas një pranit të madhe në tërkëmtare, dhe për shkak të pranit të madhe në tërkëmtare, shkasit gjusore dhe kultura e punës është një kulturë evropiane në Kosovë. Ne duam përveç investimeve klasike në sektorin e energjetikës, në sektorin e turizmit, në sektorin e bujqësisë, në sektor të tjerë të prodhimit, shohim të ardhmen, sidomos investime franceze në sektorin e IT-së dhe të inovacionit,
me që është një prioritet I jonë që Kosovën të bëjmë si një lloj startup nation, si një kombi cili ndërtohet në ndërmarrje dhe në ndërmarrësi të vogla. Zoti Toska, duke ju falendëruar për organizimin e këtij forumi në Kosovë, dua të ju siguroj në emër të qeverisë së Kosovës, më bashkë me ministrin Shkala, që çka do që ne do të mund bëjmë, do të jemi në dispozicion të juaj që të kemi sa më shumë investime franceze në Kosovë. Politikisht është shumë I Kosovës si gjatë të Evropës, dhe investimet franceze në Kosovë do të bënë në ekonominë e Kosovës pashtu si gjatë të ekonomisë evropiane. Dhe duhet të përëndrej ambasadorin francez, I cili është një partner dhe një ur e fuqishme e bashkëpunimit në mes të vendeve tona. Dhe duhet ju uroj të gjithë biznesmenve nga Franca që janë në Kosovë, qëndrim të mirë në Prishtinë, por pashtu I ftoj që të marrin kontakt dhe të bashkëpunojnë me partnerët të tyre në Kosovë, me që partneriteti me fillim mes Kosovës dhe Francës në planin ekonomik mund të jetë vetëm atë që ka partneritet në mes të bizneseve. Faleminderit. Shumë faleminderit juve, zoti Hoxhaj. Ja fjalën tani zoti Endrit. Zotit Endrit Shala, Ministër I Tregtisë dhe Industrisë, në rast se keni pyetje, do ju kërkoja që në fund të këtyre të diskutimeve, të shënon dhe ti bërë. Faleminderit. Erit, ndëruar zemës kërë Ministër Zoti Hoxha, ndëruar ambasador, Zoti Toska, deputete ndëruar Zonja Shala, deputete Zonja Krapo, Zoti Pacoli, të ndëruar pranishëm, Bonjour, madame et monsieur. Unë jam shumë I ndërmë sot që marë fjallin këtu para jush në emër të Ministrisë të Tërkisë e Industrisë dhe njëkosisht të shqyzoj rasin që para jush të I përcjelë dhe përshëndetit dhe përkrajen e Kryeministit të Republikë e Zotit Radinaj. Qeveria Republikës Kosovës si një shtetë I ri ka sfida të loja para vetës. Sfida të cilat kanë bëjnë me shtëndërtimin, po ashtu edhe me krijimin e përvojave apo praktikave në mënyrë që të ecim hapave të sigurt drejt zhvillimit. Ne, si Qeveri e Republikës Kosovës, jemi duke bërë hapa të rëndësishëm në adresimin e këtyre sfidave. Të ndëruar të pranishëm, raporti I fundit I Bankës Botërore ka treguar se ne, si Qeveri e Republikës Kosovës, në këtë rast Ministria e Tregtisë e Industrisë, kemi bërë reforma të thella në përmirësimin e klimës të bërit biznes. Tashmë Kosova renditet si e 10-ta në botë sa I përket regjistrimit të biznesit. Ne sot jemi në krijim e sipër të një infrastrukture ligjore e cila është në përputhje me të gjitha direktivat evropiane. Republika e Kosovës ka një sistem taksi më të lehtë apo më të thjeshtë në rajon, e cila po e bën Kosovën shumë atraktive për investitorët e jashtëm. Kosova po vazhdon të krijojë zona ekonomike në gjithë rajonin e saj dhe këto zona ekonomike duke përfshirë infrastrukturën përzierëse e me qëllim që t'i ofrojmë kushte sa më të mira bizneseve të cilat janë të interesuara të investojnë dhe të punojnë në Kosovë. Për Kosovën, vendet frankofone, sidomos Franca, e cila është një ndërprantet partneret kryesor politik dhe ekonomik vendit, ne, edhe unë këtë rast, personalisht jemi lumtur që t'ju themi apo t'ju kumtojmë se jemi duke e krijuar hapësirën e nevojshme për të rritur bashkëpunimin ekonomik dhe mjetë vendit tonë dhe Francës këtë rast. Përmes, ashtu si që tash më herët, përmes krijimit kushteve që investorët potencial ta kemë Kosovën si një vend ideal për investimet e tyre. Qeveria e Republikës së Kosovës tashmë ka jetësuar edhe ligjin për investimet strategjike. Deri me tash kemi edhe një investitori cili e ka marrë statusin e investitori strategjik. E kjo në kanë bëjnë investimet me energji të përfrishme, gjithësisht do të energji me erë. Këtë ligjë për investimin strategjike përmban ligjësira tjerë zakonshme, administrative, procedurale, për investitorët potencial. Do të thotë këtë në kuptën që investorët tashmë në Republikën e Kosovës e kanë rrugën e hapur. Unë jam I nderuar t'ju them që deri më tash ne e kemi të interes
ose kemi interesimin e parë nga një investor francez i cili është interesuar të hyjë në kuadrin e ligjit për investime strategjike dhe të investojë poshtë në energji të ripërtishme. Kjo ndikoi direkt në arritjen e standardeve të kërkuara nga Bashkimi Evropian në mënyrë që Republika e Kosovës të arrijë kuotën e 20% të prodhimit të energjisë ripërtishme e këtë si qeveria republike si jemi duke pritur në padurim. Krahas investimeve strategjike, ne propozojmë shumë që të arrisim tregtim edhe me vendet frankofone. Tani më edhe Ministria e Tregtis edhe ka inicuar marrëveshjen e bashkëpunimit me vendet e EFTA-s, ku dhe kemi nënshkruar marrëveshjen e parë me memorandumin bashkëpunimit dhe shumë shpejt do t'i hapim negociatat për marrëveshje edhe të tregtisë në me këto vende. Kjo është duke shkuar paralel edhe me marrëveshjen e stabilizim asociimit, të cilin Republika e Kosovës e ka të nënshkruar me Bashkimin Evropian. Prandaj jemi të interesuar që të gjitha barierat tregtare që ekzistojnë në mes të vendit tonë dhe vendeve frankofone të eliminojmë në mënyrë që të arrisim tregtim dhe të balancojmë raportin tregtar në mes vendit tonë. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë në bashkëpunim me ministri tjera është interesuar të adresojë nevojat e bizneseve në mënyrë që ta përgatisë fuqinë punëtore në përputhje me kërkesat e tyre. Këto janë disa nga prioritetet shtesë që po i bëjmë ne si Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Unë ju inkuraj e juve si forum që të vini dhe të investoni në Republikën e Kosovës. Ta gjeni ose ta gjejmë bashkërisht mundësinë për të investuar në Kosovë. Ju them me përgjegjësi plot se çdo lloj vështirësie që keni, zëvendësministri, qeveria e Republikës, unë si ministri me të njëjtë do të jemi avokati juaj për çdo problem të mundshëm që ju mund ta keni në Republikën e Kosovës. Ne do të jemi të gatshëm dhe pranë jush në çdo moment për të aprovuar të gjitha kërkesat e juaja dhe të japim zgjidhje secili problem eventual që ju mund ta keni. Nderuar ambasador, pranishëm nderuar biznese franceze. Franca është aksionare në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Le të arrisim ose le të arrisim këto aksione edhe më shumë në zhvillimin ekonomik të vendit tonë, të Kosovës. Edhe njëherë ju falënderoj shumë. Mersi. Faleminderit, zotë ministër.